Përshëndetje të gjithëve live nga Studio Sport News, mirëse vini në takimin tonë të parë të javës. Situata e rënduar dhe lufta në Armeni kanë detyruar Federatën Shqiptare të Futbollit të anulojnë miqësoren e programuar më 7 tetor, ku qëndronin do të qëndrojnë në Tiranë për të përgatitur për dy ndeshjet e radhës në Ligën e Kombeve kundër Kazakistanit dhe Lituanisë. Including its capital. Ishte pritshme që në një situatë lufte ku prekohesh është përfshirë Armenia të mos mendohej për futboll. Pavarësisht se FSHF besoi deri në fund se kjo miqësore mund zhvillohej sipas programit më 7 tetor, rrethanat e detyruan të bëjnë hapa pas duke anuluar këtë takim. Ka qenë vetë zyra e shtypit të FSHF-s që ka bërë me dije se kjo miqësore nuk do të zhvillohet për shkak të situatës së rënduar dhe trazirave që po ndodhen aktualisht në Armeni. Ky ishte një test shumë i rëndësishëm për trajnerin Edi Reja, përpara dy sfidave kualifikuese në National League, kundër Kazakistanit më 11 tetor dhe Lituanisë më 14 tetor. Pas humbjes opsuar ndaj Lituanisë dhe pas ndryshimeve të shumta që tekniku italian ka bërë në këtë grumbullim, miqësore ndaj Armenisë ishte një test perfekt për të koleoduar dhe njëherë ekipin, përpara dy ndeshjeve në National League. Rejas nuk i mbjehet gjë tjetër, vetëm të punoj tashmë me grupin aktual këtë periudhë, në prag të dy transfertave të radhës.